Nëse dhe ju keni dështuar në çdo përpjekje për të përgatitur muffins, atëherë kjo video është e duhur për ju. Ju premtoj që nuk do të dështoni asnjëherë nëse zbatoni rregullat dhe përbërësit si në këtë video. Përshëndetje nga Perla with Love Handmade. Receta e muffins është shumë e thjeshtë, por kërkon përpikmëri, pra duhen sasitë fiks. Unë do ju tregoj përbërësit dhe shpresoj që dhe ju edhe pa matur të arrini t'i bëni. Na duhet një gotë, diku te 250 ml me vaj, lule dielli, 3 vezë, kam 4, por kam përdorur vetëm 3, një gotë me dhall, pra kos të përzier me ujë, 300 gram miell, një pluhur pjekës dhe 300 gram sheqer. Nëse dëshironi vanilje aroma dhe pluhur kakao. Si fillim do të rrahim në rrahëse elektrike të gjithë përbërësit e lëngshëm, vezët dhe vajin. Kjo sasi është për 12 muffins. Këtu pështojmë vanilje, ekstrakt, si dhe dhallën, pra kosit, në këtë rast kos të përzier me ujë e bëra vetë në shtëpi, jo dhallë të blerë. Ndërkohë që për 4-5 minuta rrahim përbërësit e lëngshëm, shtojmë sheqerin si fillim, e rrahim përsëri për rreth 1 minutë, 2 minuta, dhe në fund do të shtojmë miellin dhe pluhurin pjekës dhe përsëri do t'i rrahim për rreth 1 minutë në rrahësen elektrike. Ju mund të përdorni lugën për të mbushur format, por unë kam përdorur këtë pajisjen, e cila është më e lehtë në përdorim. Format e muffins janë më të mira nëse janë të mëdha, pra këto që shikoni tani në video, janë të mëdha dhe muffins fryhet dhe më shumë, ndërsa format e tjera të silikonit janë më të vogla dhe patjetër nuk mbajnë aq shumë sasi dhe muffins nuk fryhen shumë. Ndërkohë pjesën tjetër të brumit kam shtuar kakao pluhur dhe do t'i bëj 6 me kakao dhe 6 të përziera. Pra siç do ta shikoni tani në video. Në këtë mënyrë. Do t'i fusim në furrë të parangrohur 180 gradë. Shikoni? Muffins në format e letrës janë fryrë më shumë dhe janë më të mëdha. Këtu po ja u tregoj edhe një herë, disa i kam mbushur me Nutella dhe një e tillë është kjo. Faleminderit që ndiqni videot e mia, mirupafshim.